Drejtoria e përgjithshme e doganave ka nënshkruar sot një marrëveshje bashkëpunimi me shoqatën industrialistëve italianë në Shqipëri. Marrëveshja u nënshkrua nga kreu i administratës doganore, Belinda Ikonomi dhe presidenti Kof Industria Albania, Donato D'Agostino. Ikonomi tha se marrëveshja do të kontribuojë në lehtësimin e procedurave për bizneset dhe nxitjen e investimeve. Drejtoria e përgjithshme e doganave, nëpërmjet protokollit, ka si qëllim të nisë një bashkëpunim më të strukturuar me ndërmarrjen industriale, pjesë përbërës e Kof Industria Albania, duke organizuar në vazhdimësi pikërisht aktivitete formuese dhe informuese, seminare periodike, duke mundësuar kështu informimin operatorëve të biznesit dhe për të pasur një bashkëpunim sa më të mirë mes palëve. Presidenti i Shoqatës së Industrialistëve Italianë në Shqipëri e përshëndeti marrëveshjen si të parën e këtij lloji me autoritetet shqiptare. Ai tha se përmes saj do t'i sigurohet mbështetje në çdo aspekt bizneseve të asociuara në shoqatë, si dhe shtimi i investimeve nga Italia në drejtim të Shqipërisë. Oggi stiamo replicando. Sot po bëjmë në Shqipëri atë që kemi bërë para një viti në Itali. Para një viti në shkruam me administratën italiane një marrëveshje të njëjtë për t'i ardhur në ndihmë bizneseve. Është marrëveshja e parë që bëjmë me qeverinë shqiptare dhe që ka për qëllim asistimin e supermarketeve. Bizneset italiane në territorin shqiptar importojnë lëndë të parë, eksportojnë produktet përfunduara, importojnë pajisje e makineri. Kjo marrëveshje me doganat për bizneset tona është shumë e rëndësishme për të garantuar mbarvajtjen e punës së kompanive. Ikonomi tha se në mesin e këtij viti hyn në fuqi kodi i ri doganor, i cili përbën një hap tjetër në drejtim të përmirësimit të klimës së biznesit në vend.